Vlazniana Basketboll për Femra luan të shtunën ndeshjen e parë të kampionatit kombëtar të Superligës, duke qenë mysafire në transfert për ballë Teutës së Durrësit. Skuadra kuqeblu e drejtuar nga trajneri Bledar Gjeçaj do të ketë në gjirin e saj dhe basketbolistën amerikane Taylor Brook, dan e ardhur dy ditë më parë në Shkodër. Pasi një seanci individuale së bashku me kolegën e saj të skuadrës, Bernarda Repshja, ajo flet për veshjen kuqeblu dhe emocionet e këtij fillimi kampionati. Gjania skuadrës është bajegi shumë mirë. Në përsër Bledar Gjeçaj, jemi stërvitur, kemi arritë me marrë matë mirën tonë dhe shpresojmë kemi një rezultat mirë në javë të vijim. Shpresojmë të kena një sezon sa matë mirë me te, edhe shpresojmë të bëjmë një ndryshim ekipit tonë. Lojtarët janë largu edhe alon janë largu me vanë drejten, por shpresojmë që tësh të kena një sezon sa matë mirë me ardhin Amerikanis. Jam shumë mirë këtu edhe shpresojmë të kena një sezon sa matë mirë. Isha shumë entuziasmum me kenë me akto. Shpresoj thot që t'jem sa ma mirë, t'i jap një kontribut ekipit tonë për me fitu sa ma shumë neshje. Krasndeshje Teuta Vllaznia, e cila luhet të shtunën në orën 18 në Pallatin e Sportit, Ramazan Njala të Durrësit, për javën e parë të kampionatit luhen edhe tre takime të tjera, Partizani Studenti, Elbasani Barleti dhe Flamurtari Tirana.